Konvencioni i check-upit është një dështim i plot. I këtij mendimi është ish ministri i Shëndetësisë Tritan Sheu, sipas të cilit bëhet fjalë për një aferë korruptive që rëndon në xhepat e shqiptarëve. Ai ka qenë i dështuar që ditën e parë që u krijua, ai tash është i varrosur dhe përpjekjet që bëhen për ta ngritur nga varri tregon se që është kthyer në patate të ngrohtë që i djeg shumë duart kryeministit dhe qeverisë dhe do me çdo kusht ta ringjalli, por nuk ringjallet dot. Deputeti i Demokrat tha në emisionin 7:5 në Vision Plus se koncesioni ka një kosto shumë të madhe që paguhet për punë të pakryer. Një çekapi që i ka një kosto të tillë, kaq të lartë që paguhet, edhe për një punë të paralizuar, absolutisht sepse paguhet shumë më tepër se sa ekzaminimet që bën edhe për koston që i kanë vënë, me investime minimale, kur Shqipëria është vendi më i varfër në Europë në sistemin shënësor. Por mbi ç'model është bazuar çekapi? Tritan Sheu thot me bindje se nuk ka asnjë të tillë mbi të cilin u realizua koncensioni i dështuar. Asnjë vend i botës nuk e ka përdorur këtë formë, këtë mënyrë dhe këtë metodikë që ne përdorim, e cila është padyshim pa një rentabilitet klinik. Tashmë bën disa vjet që është përdorur kjo procedurë. Më thuaj një referim shkencor, më thuaj një shkrim shkencor, më thuaj një konkluzion shkencor. Çfarë kush janë konkluzionet shkencore dhe klinike që shqiptarët kanë përfituar nga kjo procedurë me një kosto shumë të lartë. Ndërkohë mjekët kanë konfirmuar se janë detyruar shpeshherë të dhurojnë gjak në vend të pacientëve, të cilët refuzojnë të kryejnë analizat. Sipas tyre, shifrat e personave që i nënshtrohen check-upit janë shumë herë më të vogla se sa pretendon qeveria.